në Dukat, Dukati i ri. Do ngjisin rreth gatishull të Karaburunit, do ta ngjisin te malin. Është rreth 1200 metra dhe do shkojmë tek gjiri i Anglisë. Këtu jemi nga maja më lartë nga dishull të Karaburunit. Këtu duket qyteti Florës, fusha e Dukatit të ri. Këtu duket maja Kondovicës e Pilenës, maja e Qikës e Llogaras. Pastaj këtej kalojmë në detin jonë, në ishull grek, ishulli i Korfuzit. Këtu poshtë nesh ndodhet gjiri Gramës dhe gjiri Inglesi. Ne imi misër për të gjiri Inglesi. Pozicioni mitraljozës të anglesë gjatë luftës së dytë botërore. Credevo che fosse. Non fa mai più.